Përshëndetje, përshëndetje ku do që jemi, mirë të mitë veqel, të mirë broma, mirë se erdhët tek minuta tona. Do të jemi bashkë dhe do të ju shoqërojmë kështu plot me fjalë të urta popullore shqipe, shkëputur nga një tufë me këto fjalë nga shkrimtari dhe publicisti madh, ideologu kryesor i Lëvizjes Kombëtare Shqiptare, Sami Frashëri. Është një nga njëherë të ecim në për historinë tonë kombëtare, të shfletojmë, të mësojmë dhe të undalëm këtu sot pikrisht për të njohur më përsa afërmi me shumë fjalë të urta popullore që shkrimtari Sami Frashëri i ka lënë. Fjalë të urta popullore që edhe sot na hynë në punë, edhe sot e gjejmë vetëm shpeshherë aty. Do t'i lexojmë disa nga një tufë të këtyre fjalëve të urta popullore që Sami Frashëri ka shkruar shumë shumë vite më parë. Unuroj për qasje të këndshme deri në orën 19:27 minuta. Ecim të tje këtu bashkë me ju, miqtë të mi të veqët janë dhe ty minkeshat e mija, ato janë Ida dhe Nisa, dhe bashkë me to ne do të ecim sot në për tufën me fjalë të urta popullore, po sot shkoputur nga fjalë të urta popullore shqipe, e kush më mirë se i urti Sami Frashëri, diti që ato ti thjeshtësoj, ti shkruaj, pastaj të vë maksimumin e gjërave në minimumin e fjalëve për t'i bërë këto fjalë të urta që dhe sot të mësohen për mend, që t'kujtohen nga njëherë, t'i vëm në vende ku na duhen, se fjalët e urta popullore janë ato fjalët që nuk kanë shumë për t'u menduar gjatë, sepse gjithë mendimi thuk bie në një fjali ose dy fjali të tëra, dhe nuk janë as i kashelashet, as i gjegjëzat, nuk janë as i rebuset, fjalët e urta popullore janë mendime të shkurtra, të vëna në fjali shumë, do me thënë se që nuk kërkojnë shumë për t'u menduar, se që fa ka dashur të thotë, ose se është një mendim të mami të thukët. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Ju pëlqejnë këto fjalë të urta popullore zakonisht kur i përmendim, apo nga njerë kur mësuesja i thot në ndonjë moment të caktuar, për shembull, kur nuk mësoni me kohë, ose kur dikush bën një gabim, ose kur nëna e thot ndonjë fjalë të urta popullore që të bën pak të mendosh. Ju pëlqejnë fjalë të urta popullore kështu në përgjithësi? Mua më pëlqejnë shumë sepse ato si disi vihen në përditshmëri, të ndihmojnë në ndonjë vështirësi. Bravo Nida, po të ndihmojnë në vështirësi, se ti kujtoj një fjalë të urta popullore dhe do ta thuash që kjo fjali ka dalë si mendim i njerëzve të mençur. Dhe konisht kur të ndodh ajo gjë, ti të kujtohet dhe e kupton më mirë. Dhe kupton më mirë. Mendoni ju se nga ndodhit rrodhën fjalë të urta popullore, se nuk i shpiku njeri këto kështu kocë koti, po nga ndodhit në për në jetët tona, se fjalë të urta popullore, vetë fjalë ato e urtë popullore, dhe më thënë që fjalë të urta popullore, që vinë nga populli, kanë lindur aty dhe nga populli janë shkruar ose janë vënë në dispozicion që ne ti kemi sot. Po këtë gjë, për shembull, e bëri Sami Frashëri, fjalë të urta popullore, i mori, i nxori, i shkroi kështu bukur, i radhiti mirë, edhe i u dha atë kuptimin e thjesht, ashtu të thjesht, në kuptimin e thjesht për t'i kuptuar, por në kuptimin e gjërë për t'i përpunuar ato fjalë të urta popullore, janë të nëjën të Sami Frashërit, më falni, janë në tamam si aforizmat e shkrimtarve të mëdhenjë që i vënë për veprat e tyre. Unë kam shkoputur disa sosh, do t'i lexojmë dhe do t'i komentojmë disa nga to bashkë për miqtan të vegjër për moshatare tam. Po përre se të ndalimi të këto fjalë të urta popullore, ne duhet t'a bëjmë një dalim. Ku është dalimi mes fjalëve të urta popullore, gjegjëzave, kashelasheve, ha? Si me ndoni, ku është kjo dalimi? Unë dëshiraj të them me gjegjëzave dhe fjalëve të urta. Ashto. Fjalët e urta janë si diçka që vjetë në përditshmëri, do me thënë si loj këshile. Ose është një mendim, në bazë të disa ndodhive që kanë ndodhur kohë më parë. Kurse që gjëzat janë sikur të themi diçka që duhet ja qellojmë, sikur një lloj kuizi, një lloj kuizi inteligjence se çfarë mund të jetë. Gjëzat na bëjnë të mendojmë më shumë, ndërsa fjalët e urta popullore dhe gjitha aforizmat na bëjnë të mendojmë më gjatë dhe nuk i harrojmë. Ato na bëjnë të mendojmë më shumë, këto na bëjnë të mendojmë më gjatë dhe nuk i harrojmë asnjëherë. Mendimet e larta gjenden në fjalë të shkurta, thot Sami Frashëri në njërën nga fjalë të urta popullore të ti. Mendimet e larta gjenden në fjalë të shkurta, se njërës të menqur
zakonisht të flasin shumë, flasin pak dhe flasin menqur. Ndërsa njerëzit budallin flasin gjithnjë shumë, nuk thon asgjë, domethënë tërkohen, flasin, nuk e lën tjetrin të flasë. Flasin por po fjalët e tyre janë të pakuptimta, ndërsa mendimet e larta gjenden në fjalë të shkurta. Më e bukura fjalë është e thjeshtë dhe e shkurtër, thot Sami Frashëri. Është fjala që kuptohet me lehtësi dhe që ka kuptim të thellë dhe të hollë. Më e bukura fjalë është e thjeshtë dhe e shkurtër. Është fjalë që kuptohet me lehtësi dhe që ka kuptim të thellë dhe të hollë. Ecim tutje, nis, mund t'i shohësh ti? Po, njeriu e bën të përjashtëm veprat e tij. E shihni se sa të thjeshta janë këto fjalë të urta popullore që kanë dhënë Sami Frashëri, por domethënë janë të rëndësishme se kanë dalë nga jetët tona. Njeriu e bën të përjetshëm veprat e tij, se një njerëz që ka jetuar dhe rojtur së koti nuk ka lënë asnjë vepër në këtë botë, atëherë ai njerëz nuk do të kujtohet. A nuk do të kujtohet dhe nuk do të jetë i përjetshëm, sigurisht pa i do të desi në momentin që do të desi fizikisht. Detyra jonë kryesore ndaj njerëzisë është të studiojmë dhe të mësojmë të tjerët pa u mërzitur. Hm? Se nuk duhet mërzitemi sidomos si kjo. Kjo ka vlejtur për të gjithë mësuesit e periudhës ku nuk ishte shumë mësues në kohën e Sami Frashërit. Në kohën e tij nuk ishte paktën mësues turq, ju e dini që Sami Frashëri lindi në Frashërit përmetit dhe vdiq në Stamboll, ku kishte shumë pak mësues shqip, shkollën e ka bërë turqisht në Zosimea, në Janin. Kështu që nuk arriti që, domethënë, të shihte shumë mësues në periudhën kur ai jetoi. Dhe edhe si aforizëm të tij që detyra kryesore ndaj njerëzisë është një aforizëm, një fjalë urtë që domethënë i takon periudhës kur ai jetoi, është që të studiojmë dhe të mësojmë të tjerët pa u mërzitur dhe pa u lodhur. Shkojmë të tjenit. I madh është ai njeri që i shikon të gjithë njësoj, që vepron pa anuar dhe që mendon për të gjithë. Ai që mendon për interesat e veta është njeri i ulët. Ai që mendon për interesat e veta është një njeri i ulët, është një fjalë urtë popullore që na hyn në punë sidomos sot. Ha? Në citat e sot më mendoj. Kur të gjithë mendojmë për interesat, ashtu. Kur gjithë ata që mendojnë për interesat e veta janë njerëz të cekët dhe të ulët. Detyrat njerëzore janë një barrë e rëndë. Sjellja e keqe sipas ëndjes dhe pëlqimit botës është një moçal i madh. Për të nxjerrë në breg një barrë të tillë të rëndë, nga një moçal i tillë duhet të ecësh drejt pa shikuar djathtas dhe majtas. Do të thënë, nëse do të dalësh para, për të mirën njerëzore, duhet të shosh vetëm para. Në vend që të shesësh dituri dhe zotësi, përpiqu t'i fitosh ato. Përpiqu që t'i fitosh ato, se ne kot, do me thënë, shesim zotësi dhe njohuri në një ambient, në një ambient ku të tjerët janë të paditur, kujt ti do t'i shesësh zotësi në një ambient të paditur? Ne mburemi për atë që nuk e kemi. Dhe të mburësh për atë që nuk e ke. Po, por ne duhet së pari zotësin ta fitojmë, ta mësojmë, edhe më pastaj ta shesim, dhe në kuptimin që ta transmitojmë. Mos e duaj gjumin shumë, hap sy që të mos mbetësh i uritur. Se ai që fle, shumë e thjesht, ai që fle, sigurisht ai që nuk... Ai që fle ka patur kuptimin që ai që nuk fle, nuk punon, nuk bën asnjë gjë, nuk ka edhe çfarë për të ngrënë. Toka mund t'i ushqejë njerëzit fare mirë, vetëm se shumica pasurisë shpenzohet pa vend. E shumica njerëzve mbetën të uritur. Toka mund t'i ushqejë njerëzit fare mirë. Domethënë, toka është ka kapacitete për të mbuluar gjithë nevojat njerëzore. Por shumica të pasurisë shpenzohet pa vend. Edhe shumica e njerëzve mbetën të uritur. Se mbesin njerëzit e uritur. Shumë njerëz mbajnë më shumë se që u takon, dhe kështu njerëz të tjerë. Njerëzit mbesin të uritur, njerëzit ka njerëz shumë të varfër në këtë botë dhe të uritur, sepse të pasurit nuk ngopen asnjëherë. Marrin edhe ato që nuk i takon. Ashtu? Është e vërtetë kjo? Po.